Situata në veri të Kosovës vijon të jetë tensionuar, ndërsa serbët kanë dy javë që kanë bllokuar jetën normale në veri me anë të barikadave. Presioni ndërkombëtar është i madh për t'i hequr ato, por deri më tani nuk ka pasur shenjë nga serbët për tërheqje nga ky veprim. Në mbështetje të tyre është Beogradi zyrtar, që thotë se në veri pocënohen të drejtat e minoritetit dhe është e drejta e tyre që të gjejnë të gjitha format e mundshme demokratike për të ngritur zërin. Por për autoritetet në Kosovë, barikadat bartin edhe një motiv të fshehtë politik të Beogradit. Serbia, përmes strukturave kriminale në veri, po përpiqet të krijojë rrethana që justifikojnë mos pjesëmarrjen e saj në dialog, thonë politikanë të ndryshëm në Kosovë. Opozita ndërkohë paraqet një panoramë tjetër, kur thotë se Kosova mund të përfundojë në një raund të ri të dialogut në Bruxelles për çështje të brendshme, nëse nuk ka koordinim me partnerët për heqjen e barikadave. Mediat në Prishtinë shkruan gjithashtu edhe për takime sekrete mes Prishtinës dhe Beogradit në Zvicër, por pa dhënë detaje për temën. Së fundmi, në kanalet diplomatike, euroatlantike dhe mediat të ndryshme, ka qarkulluar një plan franco-gjerman për t'i dhënë zgjidhje njohjes së pavarësisë së Kosovës, që sipas disa analistëve mund të ketë qenë temë bisedimesh dypalëshe. Ajo që e bën më intriguese situatën e bisedimeve sekrete është gjithpërfshirja e politikës kosovare, si nga majoranca dhe nga opozita. Këtë të shtunë, reagoi me anë të Twitterit edhe një diplomat shumë i rëndësishëm gjerman, Wolfgang Ischinger, ishi dërguari i Bashkimit Evropian në negociatat për statusin e Kosovës. Ai fajsoi Serbinë për situatën e tensionuar në veri të vendit dhe kërkoi nga Bashkimi Evropian të veprojë urgjentisht lidhur me tensionet.